Ka qenë arsyeja që kam bërë shumë këngë, dhe që dëshprimin s'po di me lidhë. Atë ka ndodhë për shambull me lyp, me këtë bashkëpunim dikush me ty, edhe ti mos me pranu në asnjë mënyrë. Edhe kush është ai person? Kush është nuk ka është mirë me e thonë, klip. Adin s'po mund me thonë, mirë po, nëse une në herë kom me thonë refuzu, po më vjen pak zërand, po nëse s'kom pranu me bo, e di që ka qenë arsye ja që kam bo shumë kong, edhe nuk kisha kapacitet ma shumë. Sepse nuk është vishme e bo një kongë edhe me dalë, po të merë ku shumë, si do mos të torin edhe në torin unë e kom pasë studio, gjirime, fustana, flokë. Definitivisht, krejt dita më ka shku plës natën gjirime. Edhe, i kam pasë 10 bashkëpunime. Apo ki ku i lem pare të i motër? O, po ato, diqysh... Unë kam blerimi! Blerimi, bashkësh! Spo ju vjerë me najtë, heq, kështu që unë kjo fjalla për gjirime që duke janë dasma. Të pare për të pare ato. Të mëzëve. Edhe definitivisht nuk është e letë, në që me thamë po bëj një bashkëpunim, se të one ka shumë, të podel shumë punë. Definitivisht përveç pjesës që duhet të këndojmë që pjesa kryesore për një këngëtarë, pjesa e studios e krejt ato që i bëj me shumë qefë, është pjesa e dukjes, masnejë dhe skinës që duhet me u kompletu për me qenë tamë një këngëtarë dhe një artist se e dënë skina, që është dënë veshim e ndëgju mirë, dënë vësyni me pa mirë, edhe në fundit na jemi para një publiku të gjanë dhe të me kërë. Ti le ditë edhe me skenografi i po mirë është, a? Krejt, krejt. Edhe skenografi i pëndrejt, a? Krejt, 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 bëdi hova si kapë njështë në përdojnës, ma le në ditë kërë në zemi, a? Ti le po fitori ma shumë. Njëjtë. Fëftetet e rria. Njëjtë, njëjtë është ajo po, njëjtë. Si alam njëre të amin blerim bakshishi, po shpesëm që në amin kuptan. Se dhe naj ku e arte. Po fajte, me qëfar një ashtë kërë bëjshë. Po, masi sërë dhaj, okej është. E pëso sërë me i blerimi. Nuk. Ma po naj bakshish më e besurë. Blerimi nuk ka që shumë medal para. A kështë për du blerimi nuk ka që me dhonë bakshishe? Me dhonë? Lerimi pas ka qenë me marrë bakshishe, mose jelë është shumë lera që do me dojnë para kamera dhe kështu që maj ka pun tjera në mas që ato t'i kryin, i pi kryin mirë edhe okej është. Për që ato që është e thirën, le t'kryin pun. Definitivisht. Okej, qëto e kena një bakshesh për ty. Bakshesh. Bakshesh i kur një tonë s'ke marrë, a s'ki me marrë, garantë. A mu, ja, një super bakshesh. Këtu i keme disa fjallë, nëse mund është mi ledzu për publikë, normalisht me... Gjitha mi ledzu? Po, mi ledzu gjitha, edhe mandena më në kriju një story, një nxarje, një situatë, diqka. Okej, sikë. Në ti ledzën edhe për mu, se aso ne nuk i di. E, po, një me... Asë po mi të regan valire që tu... Jëse po kopjanë, më falë, vazhdan. Sfit, rrugë, loj, gudzen, fëmi, grua, shtëpi, odhtem, puthje, dëshprem. Ta është prej se cilë të stojnë me thonë, jo, ata në dhima i vishë fillime, përshamu, ka qenë një sfit për me arritë dhere në një rrugë, diqka, qështo e fillan, si si në gjarë, mi lidhë kështo... A, krejtë, po, krejtë, oh my god, a, shumë, diqka, po, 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 a, disa e lirë, është krejtë, me ndojnë që është shumë e... Shumë, në që ta vinë nesë, të jetë regatirë, po, së po di, nështë ta dheri dikon, po, po... Për shtatja qështu i djenë ma letë? Okej, nështë anaj një mbetët. Po, s'ka lidhje që ta kështë të tonë. Ose me nështë ka një skuti e rahat. Okej, unë mendoj që vetë profesioni që unë kam marë, me pas për të njëtën është një svidë dhe një rrugë e gjatë, edhe një rrugë shumë e guximshme, sepse kitë bojmë me njerëz, kitë bojmë me një publik gjanë, që do të kesh një guxim, edhe do të kesh një talent, për me dalë para tyne dhe me jepë matë mirën. Së po thëmë perfekte se si jemi asë një, po për me jepë matë mirën. E si do mos kur je një grua, ki edhe fëmi në shtëpi. Bravo. Dhe jetën kohën në udhëtime. Dhe, në fund e merë një puthje nga vajza, nga vashorti gjithësësi, edhe, dhe që dëshprimin s'po di me lidhë. Edhe një bakshesh për bakshesh. Ma mirë që shë një bakshesh, a? Mirë, për shtatja. Edhe kështu që deri tash nuk jam e dëshprume, ndo shta.